إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله الله جل جلاله ممرت لفدروهت وممرت أذروهت الله جل جلاله نمسوفت سسيت أذروهم edhe si ta lavdrojmë. Salavatet ja qejmë selam të dashurit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam. Duke thënë Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Në ka mësue që t'jemi të moralshëm e të ndershëm e më karakter dhe më sjellje. Vetë ka qenë alejhi salatu wassalam shëmbulltyr i pa diskutushëm që kur fjallën e ndytë se ka përdor edhe në shembuj ka ikë prej fjales e ndytë e ka përdor termin alegorik, që është kuptua që ka në fjale. Transmetohet se vetëm një herë, i ka thanë një prej sahabëve të cilit ka gabue, ka hi në zina e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, pa tjetërsisht duhet të ekzekutohet ligji Allahut mbi ta, e ka përdor termin jo sikur që them na a ke bon zina, po të gjitha i ka përdor ta ike mës ka dyshim, mës anekdin fund i ka thonë e ke bon, a thët po e ke bon ja Resulallah, po kjo është për ekzekutim ligji Allahut në ftyrë tokës. A që ka qenë indershëm dhe i mërashëm, shëmbëlltyr e pa diskutuar. Na sot fjalet e ndyta nuk i nalim. Na sot shpifje spritojmë me i bon, me ta vesh një petë këqës të bëhat. Nuk pritojmë me përgojue. Edhe në sjelltës janë disa gjëra në fenë islamet e cilat kanë pesh, por muslimant për mos edukim, për mos mësim, i lanë prapadore, pasdore, nuk i praktikojnë. Munges e madha është edukatës fetare të na, shumë kemi munges. Në një thonje që duhet me teme e fillu këtë biset, thotë, la tahqiranna, hadithi pejgamberit, la tahqiranna min el ma'rufi shej'a, qka është e mirë mësa zgjaso, mës thuj sështë e mirë. Walau an telka e khake bi veqhin talik, edhe nëse është minimumi isaj që kur të takosh një vlatondin t'jesh i busë qeshur, jo i mërëll shumë, po t'jesh i buzë qeshur. Kjo ishte veti e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Umrol të pejgamberi vetëm në raste kur u thyen të ligji Allahut, aty umrol të Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Nga njëherë neve kur në dikush donë më në sugjerue ose më në këshilue, vrejmë dikush që ashtu neve në lexon hoxhallarve, të shumë po flasë për veti, thët ai hoqë që bërtet shumë për mua,
Edhe ai tjetëri thët, po po qaj është, qaj është. Ai që bërtet shumë. Ashtë interesant puna e daljes para publikut në mas të folish edhe t'ja qëllojsh gjdo herë. Ashtë vështirë. Allahu na mësoft me edhon fjale, qysh ma mirë të blume me e pranu masa. Mirë, por në shumë raste, keni vrejtë si kur kurdon dikush në komunikacion, ose dikush do me ra me një grup. A i thush ka dales ati që por bjerë në grup, i thush ka dales ke kujdes se mës po bjesh në grup, djali mirë, a jo ko bjerë. Pa ti qka bënsh, instiktivisht ti reagoj shkeq, hej, ki kujdes, hej, ndryshon teksti, apo jo. Kështu është puna edhe para masës, ku o puna për keq, duhet me ngrinë zonin. Kur është për moral karakter, duhet me ullë zonin. Kur është për vrejtje, duhet me pas mbrolje. Kur o për knaqe, duhet me pas busqeshje. Njeri, pse ja ka falë Allahu Gjelle Gjelalu që të forma më një ftyrë? E njëjtë aftyrë. Kur o i knaqën, e lezoj shëndryshe. Kur o i pa knaqër, e shohi shëndryshe. Kur o i nervozuam, e shohi temperament, i ka hupë edhe gjakun nga ftyra. Kur e shohish në regull, disponuam o bo pat ligjani kuq, o knaqë. Kështu është të njeri. Prandaj pejgamberi në këtë hadith për në thot, la tahqiran në minel ma'rufi shej'a. Qka është e mirë, kur mës me e asgjasua, mës me e marë parasysh në gjënë, se mundet me konë e mirë. Na, zemoni jonë, koha jonë, njeri unë si të shohim pak, si të luhatu, nuk e qesim në kandarë fare, e ignorojmë, ose si vem vlerë, nuk e dim, njeri nuk dihet, mundet me kanë shumë mirë, ama ti s'dish të aledzojsh njerën. Kjo është shumë interesant. Përëndaj, në një thanje që duhe para juve sot me e thanë, inë Allah e thëtë, khabbe e thelathën fi thelathë, tri gjera, Allahu i kam shef në tri tjera. Knaqësinë e ti, knaqësinë e Allahut. Knaqësia e Zotit. Është e mshefur të ai që i përfil urdhënat e Zotit. Na nuk e dim. Është e mshefur. Prandaj po thotë thonja që po du me thonë para juve, andaj, mëse asgjasoni adhurimin, se ka plot njerëz, kure she hajtë me filoni po falet në sajf të parë, në sajf dytë ajo, ku me ditë farë hajni, ku me ditë deri dje, shka s'ka bon, me një rendin a janisim me bon komente e tefsire. Ju kom të reguë një herë juve më heret, ndërshëta ka me vite, një rast, shkova me një diqon me bledi, qka, edhe po më pyta i diqëngjia, a filani po vinë të mu falë të ti? Thash po, hiqë si a shkoq, 5 kohë të falë. Kje, tha, ajtash. Masi edhe aj po vinë ka mu falë, unë e kur s'du më ardhë. Pse? Shka ka bon ajtash, aj po do me numruë, se shejtoni ati i pithët, shejtoni për mes me elona to më ardhë, me bon të u bëjsti këfarë, më ardhë në gjami, i thot, qëre se edhe filani shka s'ka bon, aj ka ardhë në gjami, ti mësia. Se shejtoni kështu njeri ju në mëson. Edhe nuk e vren hiq njeri ju që shejtoni po e mëson. A dhe filanit karë në gjami, po. Zdu kur më ardhune. Stakfirullah. Njeri ju si të ashtë i smund. Ka shku të mjeku. A i smund si aje dhe aj tjetri. A dhe filanit shkoj të mjeku më shërua, zdu më shkuun. Kjo është arrogancë njerëzore, njerëzit e ushqenë këtë arrogancë në shpirt, nga gjelozia, gjelozon, nga zilia, hasedi, ka hased pse ka diçka më të mira në kënina, kështu njerëzit bëjnë, njerëzit janë çudit shumë, në prej hasedit. Tregohet një tregim, një femën i paska thonë, Hazreti Musës, alehi salatu o salam, o Musa, mas i po folë me Zotin ti, lutë ju Zotit në të maqoj mu një dhi me mjelë. Po,
Allahu ja kthen, thot thuj fi atësaj filane, po ta jap ty atë dhi që po e kërkon me mjel, po ta qoj një bereqet, po si të lutësh për këshin tam tri dhimi pas. Ja, tha, masi për këshin tam tri, asur s'po duhe. Hasedi, kështu është, prandej ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innal hasada, hasedi, zilia, innal hasada, yakulu alhasanat, hasedi i han sevapët, hasedi, zilia, me që haset, njëri njëri tjetrin, i han pëthët sevapët, si kur që i han zjarri drunt, zjarri ke pa drunt, javash, javash, i djek për marak, në fund, gjitha ta, cungat mëdhaj, drunë të mëdhaj, trasha, si janë. Zjarë i kështu i harë, edhe hasedi kështu banë me robin. Prandaj, Allahu Gjelle Gjelalu e kam shef, që më smekanti, na nuk dim shpirtat e njerëzve që ka ka. Një zote di aton që ka omrenda. Ka qenë që shka qenë, na duhet me bo duat hajrit. Kështu duhet me kanë të ngritur me moral dhe me vlerë. Transmetohet, tregohet në historitë islame, një prej djetarve, Ebu Ejubi. Ebu Ejubit, i është dhonë një rast, ka vdek dikush në lagjën, në mahalën e ti, ka vdek një person. Edhe ajë s'pëja falën gjenazën, s'pëja lanë gjenazën. Pse? Pe din për burt prisht moralisht, fagjir, jo burimir. Edhe nuk ja ka lanë gjenazën. Ka pa ëndër, ka pa ëndër, a i filan që s'ja ka laki i gjenazën, që s'ka pranua, ka ditë për burt keq, ka hinë gjenet, që ti që s'ja ka la gjenazën, ka hinë a i në gjenet. Si ka mujtë me hinë kjo në gjenet, fagjër, i keq. Në mëngjes qohët po pyjtë për ta, e marë gruën e vetë, e marë gruën e vetë, e shkon të grujat, që grujat pyjtë, farë filoni o burriot, qka ka bon, që e ka pa burriem në gjenet burrin tantë, a kjo si e ka falë, si e ka la gjenazën, i ka tregua gruja për burin e vetë, ka thonë, ka pas një sifat, një veti, ka pas një veti, një sifat, gjdo gjuma, shkoj ke në Medine, e i mledh ke jetimat e Medines, e ju shqente, edhe i përgdhelte jetimat, edhe ju thoshte jetimave, lutë një zotit mirë për gjagjajnë tuaj, lutë një zotit mirë për gjagjajnë tuaj. Ka fitu gjenetit. Na njerëzit zban me gjiku njerin qëtu që shpoj shohim. Se mbrendia ati është ndorë që tërkuj. Inna kulube la ibadi bejna usbuajni min asabi rrahman, ju kallibuha kejfe jesha, në hadith, zemrat e njerëzve, zemrat e njerëzve jenë mes dy gishtave të Zotit. Ai i ndryshon zemrat e tyne çush don. Allahu na i ndryshon zemrat tona prej të keqes në të mirë inshallah taala. Çto kanë jetuar, ama çfarë jetë kanë bërë muslimanët përpara? Tash çu kam thënë juve, ju kam thënë disa raste të çuditshme para disa xhumojave. Tash na kemi rënë çudi, na vlazën jemi prej një babe e prej nane. Vlazën prej babe e prej nane. Kemi fjetë me një dhomë, kemi hangër me një sahanë, me një pjatë. Ndoshta dikur në matë vjetër, kemi hangër me një lukë, se dhe lukë s'ka pas dikura. Dhe lukë s'ka pas me një zamanë. Unë e di kur kemi hangër dy vetë me një lukë, ose tre vetë me një lukë. E që tash, që që mirë, një babet, një nane, atë vlazen, a që të mirë, kanë fjetë me një dyshek ndështë edhe, se s'ka pas moj, jenë mlua me një organ, kanë fjetë me një dhamë, kanë hangër me një sofër, kanë hangër me një lukë. Kur jenë do,
Tash vllazit dohen prej ligjit Zotit në dynjës, rrihet bash, çështon ligji Allahut. Kur janë do, tani vllai vllaut s'po i beson. Vllai vllaut s'po i beson mja dhan çelçat e shtëpis, ku i po i beson baxhanopt. A bot e vlla. Centra. Ju e piu keshët se qashtu i kini halët. Qa, anë që shtë, valahe e di që i kretë ju vëm ju në djerë në provim të ashtë mi ju testue, 90% dilni që shtu. Po pse? Se gruja ndikon, se gruja ka marë kërpeshin ose frenat e burit, edhe s'ka ma shumë i besën bagjanakit edhe bagjanakes, se sa vlaut dhe gruës vlaut, si ale qelësat e shpisë. E tani kujtoni ju ku e kini halin më gjithë mu, ku jemi e ku s'jemi, ju e dini. Prandej sot ka ardhë prej mos edukatës madhe, që kemi ra prej moralit vlerave, apo vreni sa vjedhje ka, sa vla vrasje ka, pëshini sa vrasje kemi. Javën që kaloi, Kosova e zumë vendin e parë në Europë për vrasje. Për 7 ditë 9 vrasje. Plus vetë vrasjes, vetë vrasjet, këto varjet, fyrë, vetin që po e mbytin. Prej nga vjen kjo, a vjen pëse është ajo shëqëri fetare, apo jo fetare? E po jo fetare. Pra ne na po bundohëm me re gjuks, me folë, me kalzuat dinin, ku jemi në qëfar shkall, në qëfar nivelli jemi. Allahu Gjallu Gjallu në mësoft e ju, ishalla imsonit rrit e juj, që të vinë në gjamin le të marin nektarin e dinit islam, që të jetojmë me te, vëllahi rahat baheni, ku ka hi feja, ka hi rahat lëku. Ama sinceriteti feja, jo feja laramone, se ka feja, ka dikush fetarën, po shërën e ka matë madhë sa i gjahili që hitës vjenë gjami. Pra ne i në thojnë neve, dikush, a mërhoshtët, që atën që i kjenë saj farë mas teje, i matin gjërët halkit, andaj me pas kujdes në këtë drejtim, se Allahu Gjellë Gjellalu hu në ka kryua për një qudi matë madhe, në ka kryua Allahu Subhanahu Ta'ala për një qudi matë madhe. Mandej, mos kontrolimi i ushqimit. Me qka po ushqehemi? Një hoqë i cili u bo rahmetli ka vdek. Para disa vjetë ka. Në bisede si për unë me ta, e vlatë të ti nuk u udhëzuan. Subhanallah. Na nuk e dim sekretin ku ashtë pëse s'jan udhëzuan. Na njerëz jemi. Na mundim me ditë që edhe Nuhi a.s. djalin e ka pas pa iman, kefir. Na nuk e dim, na hyzvetin ja bajnë. Edhe këti hoqë jo ngarku e jeta, edhe u plat, e vlat pa u dhëzuam. E une e kom pas muhabetin mirë me ta shumë, ndonë të fort. Edhe une e kom dashtë fort, rahmetullahi aleyhim, ishallah në gjenetli. E mërbirë, tha, mu më pëmë tëtë, o mërbirë, o hoqë, o mërbirë jemë, si e vlatë, unë shumë majri se ajë kam qenë. Tha, një zote di, tha, na ku kemi hangër, edhe qka kemi hangër. Se ti, për para, tash jemi pavarësu pak në hoqëllarët, se për i marim rogat, edhe po hamë bukën na ku e marim, ku dëmë vetë. A më për para kushtet njënë matë dopta dhe hoxën e kanë thirë ndështë të më shumë, e tash ku ka hangër, ku s'ka hangër një zotë pedim, e për thët, e kam shybe për më thuzimin e vlatëve të mi, që një kanë rrugë të zotit, kam shybe unë ku kam hangër bukë, edhe me qëfar bukë i kam rrujtë këta e vlatë. Edhe është për të dyshu e njeri, shumë duhet me pas kujdes. E ata që Allahu i ruën, Allah i në rrujtë të gjithëva, ka një specifik të njerëzit, ka një qudi të njerëzit, është një të quj që shtuon ju e kuptoni të rritë, një senzor. Ke pa makina kër afrohet nga të objektit, banë titititititit, mu afrohet dhe ma shtu, me kërëzik nalu.
Njeri u ka një cenzor mrenda në shpirt, Allahu Gjelle Gjelaluhu kur donë e shpëton nëse është i sinqert në shpirt. Qure nëse i një mrenda në sinqert, jo kojtë e gji, se na kretë kojtë e kemi, po kojtë duhet me e menagju na, jo kojtë e neve me në dërigju. Na kojtë e si thëmë, kojtë e. Kojtë e kemi për femna, po, amo jo në zina, në martes me një qanë halal. Kojtë e kemi me hongër me pi, amo jo në capë carap me vjedhë, me fitu me djerëse me hongër pe djerësës tënde. Kojtë e që to dy kojtë e të matë vështirat janë dy njën që i ka falë Allahu Gjellë Gjellalu. Gjinia femrore për moshkujtës edhe anasjeltës edhe haja pia për ta. E kur njeri është i sinqert mranda, Allahu Gjelle Gjelaluhu jam mbron, kur je i sinqert, jam mbron robit edhe mrandën e ti mës me i hi ushqimi haram në fyt. Allahu ta mbron. Transmetohet në historinë islame një princë, historia islame e gjata mësë argoni. Khilafeti jo konë 1300 vjetë. Khalifati, 1300 vjetë. Në islam në kemi thesar të madhë. Këj princë e ka thirë një djetar ndrekë. Me e bon i kram, e ka ndërua, filan, ki më ardhë. Të në ndrek. Ardhë, jaj. I ka thonë kjo princi punëtorit vetë, shko ma pre një dele, edhe ma bon të mirë shumë, ma pjekë mirë, ma bon për marak, se e kam filanin ndrek. Ka shkuaj, e ka bon, ka kry punën e prun, ullë këtu, kër ullë në sofër, kjo djetari tha unë këtë mish nuk e ha. Princi tha, pëse se hash këtë mish? Ky mish tha është i haram për mu, ky tha është mish i coft. Princi u shqetsua, si ka mund si hoxha e feni me konë mish i coft? Qëke e të thonë ti këtë? Unë e tha se në hakta, tha se kjo i coft. I ngordu, i coft. E thiri i punëtorin, a i hecka. Qëfar dele në ke prejtë ati? Tha se tri princi, hina me prej këtë dele, tha jo ishë në gjitë aj kërpeshja, aj litari rrëth qafës, ishë vjerë tha delja. Ka qëndë është aj lidhme, ishë vjerë tha delja, veç pacof. Tha unë javun e briskin, sa po kure thera, veç aj pacof. Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk ja lejoj djetarit sinqer me i hi në trupin e ti, mishi i coft, mishi haram. Edhe sa angër. Kjo feja jonë është e pastër, mas harani. Ju mës folli para poplit, kur dini, unë veç zemrën e pastër e kam. Nuk bëhet kështu me të thënë me. Me të bëhet me bëhet, njerë ju rrinë pe i destalet lartët, besimit, moralit, karakterit, ama me vepra a ja rrinë ato. Nuk ja rrinë me fjalë. Ju po të tregu para 2-3 jave me duke të qëtu. Kër njëni folëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që ai gjermani kishton si ka mundësi veç po i shtohën pasus të këti profeti, këti njeri shkretires, salavatet pishtohën, përshëndetjet pishtohën, si ka mundësi kështu anë e knina. Që të përre një dyave kemi folë këtë muhabet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kër e ka praktikuar, në ka spjeguar këtin, është shumë pyetje e madhe të sinceriteti, të haja dhe të pia. Allahu Gjelle Gjelaluhu e ruën këtë njëri edhe prej që ti haramit. Subhanallah. Andaj o vlazen, jemi në një jetë që ditësh me këtë ditë shtu që shpojetojmë të gjithë, nuk për e di mas ushqimin që farashtë. Kretë ushqimin për ta servon ty televizori edhe për të thëtë së gjukë të filan firma 99 cent. Me qka është ai sujuki? Po 99 cent bërlok gjybre, bërlok me mbledh me shtinë ton, s'ka llogari.
bërlog me mlev, e me fut në zor, e me fut me eter, nuk ka logari bërlog. Mishi kilogrami 6 euro, 7 euro, kjo së gjuki 99 cent. Ose në koftë edhe 4 euro, ose në 5 euro. A jeshtë mish i terun, i përpunuan, i ka me lmesat e veta, së gjuki i mirë duhet me ketë maj shtrejnë se mishi. Ndash me hongër së gjuki. Ama, si të bëjmë që ka thonë ai, kër ka dek, kështon njani, kështon e vladit vetë, e marë birjem, djaloni testament djalit, ha? Tha, së gjuki e pleskavicat e qyftet bohan edhe prej mishit të djalijem. Po pseve ba, po tha kur si këmbo prej mishit? Po vlazen, duhet me këqyrë ku po ha. Duhet me këqyrë që po ha. Mësë më ta servua ty, halal po ta banë, pika po vjenë ki, halal prej Brazilit. Halal prej Brazilit. Kam ju të regua një rast shumë interesant e me këta mbylli fjallën. Viteve të dheta. 79, 80, 81. Në Beligrad, ka vetëm një gjami. Qajo që dihet. Bajrekli gjamia. Edhe aty u gërbet gjitë, muslimante, punëtorët, shqiptarët, bëshnjakë, që aty shkojnë, se qetër s'ka pas, atër zitë, asha ka dikun, kam di edhe Kasurqini, kanë bo një gjamia në Knina, po si gjamin që këton ka pas Beogradi. Beogradi ka pas shumë gjamia, 285 gjamin ka pas. O më tash qëton ka metë, se qëton ka lënë moshkijet, që tërës nëndë s'ka lënë ta. Edhe na përshkëm që aty u dhunë, kom shku pjot herë ta jo gjamin, kom falë në mas. E një prej punëtorëve të gjamis, i cili e ka ditë arabçën. Unë e kom takua, ato. Qka punojsh ti, tha unë prej gjamis, këtu jem përfaqësues i mishit për botën islame. Përfaqësues i mishit prej Jugoslavis për botën islame. Qka bënë që ta shti qysh për farsësh në kalëzë? Këta shkoj e këqyri ku prehet, në Slovenin, Kroaci, ku ka kafsh shumë, Macedonin, Serbi, ku prehen kafshat, unë i këqyri edhe i eksportojmë për Jordani, për Irak, për Kuwait, për Siri, për Egjipt. Se kanë pas ato shtete mërdhanje me Jugoslavin fort, sepse në konë 3-4 shtete këto që ju dvjetrit i dini, ku që nkon Egjipti me Titën e me Nehrën që nkon këto që kanë formu këtë në Sferstani Zemalja, shtetet e pa inkuadruara. Ne, e kini një e vjetri, 30 se din këtë mesele hecë. E thash unë pitham këti përfaqësusit mishit, sa e shifshe gjithë pedant, shumë pedant, ha? Para drejke, katin qeter, mas drejke, vetë qeter, mas dite, mas një qiniz, qeter sen. Shumë pedant ishte, e shkruj, ka të herokon, koha Jugoslavis, Titoja të heri shgjall, pare se me vdek Tito, 30 se dina sa ton, se kjo meselën të dhe të në Tita ka vdek, atëherë ku shëdoj ka ton e këtu e shkruj ka jo Tito, shkruj ke qëtu në bisht setrës e këtu të kjo gjepi setrës e në kravat Tito e u munoshin ka mos në balë Tito, ka mos me shkru Tito, adit. Thasht ti, qka kryush? A shkresh me këqyra prehen as prehen? Qëta shumë për ja u jap juve deklaratën e ti? A e, tha hoqë, pësa s'po të hanë arabë, tha të cofta. Pa e këqyri shti aprehet, asprehet me bismillah. Jo, ja, tha veç shkoj e në nënshkruj, tha atje në Madrid, atje në Maribor, atje në Slovenin, Ljubljane, në nënshkruj, në Zagrepe, në nënshkruj, në Shkup, tha veç jap në nënshkrimin tem, se unë jem përfaqësusi. Aja qysh prehet, qysh sprehet, apo cof, aspo cof, tha e s'ka e nësi për mua. Kjo nuk është përgjegjësi e punës. Prandaj po i vrej unë këtu bisedat e politikës tonë. Politikantë po thojnë a kanë vullnet për punë. A duan vatanin. Prandaj mos marrveshjet për çdo përçarje, ta bësh që jemi llamb katastrof jemi.
ofendon njëni qetrin, politikon të ofendon njëni qetrin, edhe na hoxalare të ofendojmë njëni qetrin, edhe gjemati ofendon me neve, pse, më ullë, se s'ka modesti, s'ka seriozitet, s'ka sinceritet në punë. S'ka sinceritet në punë. Allahu na ban sincert në punë. Inshallah së mërzitët, ju jeni poshtë ma fladë, unë ma nëzit jam. Këtu po kam qef gipekin, artën, kredin, t'ja mushi edhe pak, e tani dhe të zbresë. Sulejmani alehi salatu vesselam, e dini, Hazreti Sulejmani, e ka ditë gjuhën e shpenzve. Edhe një ditë po ishe transmitohet 4 zëgjë, 4 shpenzë, 4 zëgjë, po folin me zveti. Na kur i njim zëgjë, si dim shka thëjmë, se cilë zëgjë ka gjuhën e vetë. A kemi edhe na si cili kom gjuhën tonë. Na ta shqipë po folim. Ai që nuk e din shqipë, nuk e kuptan. Ai qetri bosnjakisht, arabisht, gjermanisht, anglisht, se cili. Edhe shpenzët, edhe kafshët, Kurani ka thonë janë, ume mun e më thalu kum popu i si ju. Edhe ata kanë gjuhën e vetë. Ama Sulejmani e ka ditë atë gjuhë. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam joni, ka thonë, mështakish lutë zotit, mështakish pas, vlau jem Sulejmani gjuhën e shpenzëve, do t'ju lutë shatë zotit, me pas una qatë gjuhë me i kuptu shpenzët, për nuk duhe me i konkuru o vlau të temë me i bon konkurencë në njohje në gjuhën së shpenzëve. Alehi salatu wa salam. Qoni salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I kanë dëgjuhë 4 zotë, se cili po e thotë një fjalë. I pari për thët, ja lejt el khalku lem ju khleku. Halën e vetë për e për e qëtë. Ah, më konë, mështë ishin kryua kryesat. Së përshe që për bëhën dam. A i dyti për e thët, o ja lejt e hu lem ma khuliku, alimu li ma dha khuliku, ah, mërë vla jem për e thët. Kur janë krijuë krijesat, ta kishin ditë më konë për çka janë të krijuë. Sulejmani pingat. A i treti për jeset. Ah, mërë vla. Kure kanë ditë për çka janë të krijuë, të kishin punuë me që ata që pe ditë. Të kishin punuë me që ata që e ditë. Allah i nga mund soft me punu me që dhe që e di. I katër të i për i thët, ah, mërë vlazen. Kur kanë punua edhe e kanë ditë që ka po punojnë, ma kanë të kishin pas punën sinqert që ashtu që shkanë punua, po me sinceritet. Të regimin thjeshtë, për çka je i krijuam? A di ish për çka të kërkriua? A duhet me punu për çka je i kryuam? Edhe a je i sinqert për çka je i kryuam që po punesh? Allah i në bëmë sinqert në punë. Ndëgjoni o vlazën, çka do më thonë sinqert? A je qeveritar? A je drejtor shkolle? A je të shqitës në pazar? Në zarzavateve? A je rëba qepës në dyqan? A je shqitës i atje? A je në shkollë në edukim këtu, a je hoqë në gjami, nëse se ki frigën e Allahut qatë punë që po e bënsh, Allahit të dhëzoftë se në ryshës të pranohët të Allahut gjëllë gjëllalu puna, ja je të e bënë për syë faqe, ja vetëm je të e bënë për mja marë parës tjetër, edhe nuk në të interesu e ty, a ka rezultat puna ajo të e jo, ajo. A nëse bëhat një punë së fillë për Allahut gjëllë gjëllalu me plëtë sinceritet, në përput shmëri me Kur'anin dhe sunetin, dyshim nuk ka, se ka më pranu të Allahut gjëllë gjëllalu. E lusim Allahut gjëllë gjëllalu, Allahin a bëmë të devotëshëm dhe të sinqertë në punë. Edhe lusim Allahut gjëllë gjëllalu të ne pranoj duat, lutjet tona, punët tona, edhe kretë sjellet që po mundohemi me i bëmë, për poplin tonë dhe batonin tonë, Allah i ne i pranoft, ja Rabbel Alemin, a kulu kauli hadha, dhe estakfirullah ali velekum, thoni estakfirullah, Allah i afalt gabimet. Elhamdulillahi Rabbil Alemin,
والصلاه والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اولازن الله جل جلاله كوري كاتريو كريسات كوري كاتريو كريسات neve nuk na ka marr për dëshmitar, për ispat që o krijes që çka po krijoj. Ai çka krijon neve s'na pyet. Wala yus'alu amma yef'al wa hum yus'alun. Na ka krijuar me vullnetin e tij. Ama du më ju thon. Allahu xhalla xhelaluhu e kam shef hidhrimin e tij, e kam shef hidhrimin dhe mllëfin e tij, Allahu xhalla xhelaluhu e kam shef ku te gjunohi. Te gjunohi. Prandaj mos as gjaso gjunohin sa do me kon i vogël. Mos thuaj ha besë kur gjon. Ha se për pak s'ka gojle. Thojnë dietarët e mirë që e kuptojnë këtë din tamam, thënë mos e këqyr gjunohin sa është i vogël, por këqyr kanë je duke e kundërshtu. Mos e këqyr sa është mëkati i vogël, apo ta thëmë pak ma thjesht, mos arrogancën tënde, apo kundërshtimin tëndë, kundërshtimin tëndë, mos e këqyr sa është i vogël, po shiko kanë për e kundërshtojsh. Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahi na i falë gabimet e ne udhëzoft. Allahi na i falë neve e na i falë gabimet e prindëve tanë. E na i falë gabimet e evladëve tanë. Allahi na udhëzoft neve e prindët tonë, shika gjallë. E na i udhëzoft farefisin tonë, vlazër, motra, hala, teze. Kretë farefisin Allahi na udhëzoft. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam në ka urnë dhe thanë, wa kunu wa ibadë Allahi ikhwana dhe bahuni, robë të Zotit vëllëzër. Allahu xhalla xhelaluhu na i fal gabimet. Para 3-4 ditëve o vëllëznit e mi, para 3-4 ditëve, këta që shkojnë me ecin në përmale, alpinista që e thënë, kamësorë në përmale, po më tregon njoni për atyune që ka ecin në për këto malet e sharrit, qenë ka një mal nalt në bibrot shutman për thëjken. Unë si jem konë në për malë në altë, shumë s'kam ecë, në malë ko ka një liqenja që në altë, ku 7 vija, 7 proska po të bohon aty në liqenja. Liqenja tha nuk kishte asë një pik ujë në altë, asë një pik ujë. Zëqët e malit po vinë aty me pi, s'ka po jetë në loqë. E po vjen Shqipoja pihan hazër, gaqë. Subhanallah, edhe shpenzët vuj, shkaku i gjunaheve tona. Këtu na poshtë alkoholit si a shkoqim hiq, femnat na u kanë qiruat shpeshini vetë, gjunahat na kanë kaplue në katër anët, pika e shijut është ba e vështirë dhe edhe zameqme. Allahi na i falë gabimet, bani të obë i stikfar. Pra ndaj, nese ju kujtohet para tri jave kër ndodhi që ka ndodhi në Hasanbek me vërshimin e madhë që e mori aty, unë e pata një dersë këtu, e ju thash prej ajeteve të Kur'anit para dy jave, se Allahu na jep shenjet e kiametit neve, na i qonë, wa ma nursilu bil ajati, këta jetja u kom spjegu para 2-3 jave. Wa ma nursilu bil ajati illa takhwifa. Ajeti 59 në suretul Isra. 59 në Isra. Na i qojmë argumentët tona mbi ju, shenjat tona, ushtrit tona mbi ju, me qëllim që t'ju japin frikë pak e të ktheheni te Allahu subhanahu wa ta'ala. Estagfirullah al-azim wa atubu ilayka ya rabbal alamin. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu." Ai që bën tobe prej gjunahit pastrohet sikur mos më pas gjunahe.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام وأقم الصلاة.